A je fut? Të ditë, jo, asë, jam fut një herë që ja kanë gju... Po. Ja kanë gju bikinit të Gretës dhe s'ka pas tjera për me hi mu la, jam fut, po jam kanë të vdek. Po, o zot. Crazy, nuk e di se është fut. Se unë ditën e parë që erdha këtu me hodha në bikinit në pishinë. Kush? Lorna edhe Angelo. Edhe unë s'kisha se me ça u laje. Edhe u fut Brikena. Stine i kapi vetëm nga lart pastaj. Jo, nuk kanë mujt me i kap. Po pra, Stine nuk u fut, vetëm ti u fut. Se unë thash le të rrinë aty. Nuk do lahen. I don't care. O, Aldo të bëft mirë. Brik, faleminderit. Hajde, shpillit natë dërmi, direkt, dërmi, në zemrën tate, oce oce. Qa do, prive e do shezlonin, si e do, kallzon. Si dush ti. Kallzon, si e do shezlonin. Po mirë ma, pas e ke bë ti sot, që mos ta bëj unë kur. O Mateo, po e të leu zemra, ai na ndihmon, ai sill jastiqet. Po ke qef. Ja ti biuna. Si do jastikët bardh vetë kuqe jeshile. Si dush. Ja ti biuna. Me ngjyra ngjyra se kemi shumë sponsors. O, kuku për mu, hajde një qika. Hajde një lërmi. O, zot. E ka begu zoti diellin. Hajde, zemra ime. Shtriu këtu. Shpirti. Na këndoj çiko tani se në kështu aty ku rrimë ne. Kështu. Tani shpeme e marrë. Hajde Ina, hajde me gocat. A po se le Kejsi? O Kejsi nuk e lem plazh me gocat Ina. Ça ke? Ça ke? Ça ke Kejsi? Ça ke? Hajde. Na i mbaruar, ngele vetëm. Ngele vetëm si qen. Ku e ke Mirin? Ik, ik përqafoj çik Mirin, qafë se çiko Miri të dua. Miri të dua. Miri, Miri unë vdes për ty. Miri, Miri unë vdes për ty, thoj o Miri kur do ikim në Strasburg bashkë, o Miri. O Miri, kur do ikim në Strasburg bashkë, Miri unë të dua. Jo, e kemi Edhe pse ne zihemi bashkë, ne prapë do të hajmë bashkë Miri. Hajde Miri, hajde. Hajde Miri. Gjykatën e Tiranës sot. Miri. Po, jo, po i pati shokët jashtë ashtu, te se, te s'ja them. Nuk ja them dot se ky është ofendim i rëndë. Jo, jo, në Big Brother. Ky është ofendim i rëndë. Po pati jashtë i shok si Miri, këtu i falet deri diku se duhet me bë lojë, edhe do përtypet. Po jashtë nuk ja them dot këtë gjë. Nuk e besoj. Nuk ma merr menja, nuk ma merr menja jashtë jetë ai lloj çuni. Po që s'është ai lloj çuni jashtë, jo. ka marru punë. Po si falet Mirit, jo këtij se ky.